Rrihte vazhdimisht bashkëshorten dhe dy fëmijët e mitur prangoset 52 vjeçari në Durrës. Një 52 vjeçar banues në Durrës ka rënë prangat e policisë për dhunë në familje. Shtetasi në fjalë ka ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj bashkëshortes dhe fëmijëve të mitur. Njoftimi policisë. Specialistët e hetimit të krimit në komisariatin e policisë Durrës arrestuan për veprën penale dhuna në familje. Shtetasin, GS 52 vjeç, banues në Gjavzotaj Durrës, pasi ka ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj bashkëshortes së tij dhe fëmijëve të mitur 13 dhe 15 vjeç.